Artistë të teatrit, operës dhe baletit kanë ngritur shqetësimin se emrat e tyre po përdoren politikisht nga majoranca. Njëri prej tyre është dirigjenti Edmond Doko, i cili rrëfen se pak ditë më parë me anë të një telefonate, i është kërkuar që të paraqitet në një nga shtabet elektorale të PD-s. Dirigjenti Doko ka bërë thirrje që artistët të lihen të lirë dhe të mos cënohet e drejta e tyre nga asnjë forcë politike. Ai që ka bërë përshtypje dhe më ka shqetësuar deri në familje, sepse shikoi një aktivizim të madh të një partie, parti pushteti vjen deri ka dhe guximin ku det në telefonin e shtëpisë, në për telefona, por as kjo, sepse këtë mund ta bëjnë edhe partitë tjera dhe këshilloj që asnjë parti mos ta bëjë. Mund kanë kërkuar që të paraqiten në zyrën elektorale. Dhe i kam kërkuar shpjegim për se duhet vi unë si dirigjenti i Teatrit të Operës. Pa punoni në shteti ju, e keni për detyrë të vini. Atëherë i thash, shumë thjesht, sepse unë ditë përgjigjen, këtij numri, për këto arsye, mos i bini më. Për çdo arsye tjetër mund i vi. Doko shkon më tej kur thotë se para një muaji administrata e Teatrit të Operës dhe Baletit, ku ai është i punësuar, ka kërkuar listat me të dhëna personale. Në institucionin tonë përpara një muaji, më shkërkuar me sistem mua dhe të gjithë artistëve, lista të tollësishme me emra baballarësh, me adresat sakte, me numra telefonësh. Kush ka kërkuar këtë listë? I ka kërkuar në mënyrë zyrtare administratë e operës dhe unë kërkova shpjegim dhe më thanë i kërkojnë emergjenca civile. Ky është një fakt. Dije, përpara se të bëj shpjegim, unë kam marrë provën tim, zotin Zhani, dhe i cili më ka mbyllur telefonin. Tani mund këtë pasi arsye tjetër për të qenë ndërgjeshëm. Sakaq drejtori i Teatrit të Operës dhe Baletit, Zhani Ciko, me anë të një emaili drejtuar redaksisë shqiptarja.com, është shprehur se punonjësve nuk u është bërë asnjë presion për kërkim vote nga stafi i Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit dhe s'ka pasur asnjë takim të organizuar me drejtues të Partisë Demokratike apo politikan të tjerë, pasi ky institucion në këtë kohë është mjaft i impenjuar për shkak të shfaqjeve që vijnë në skenë. Ciko shkon më tej kur thot se më shumë se një shtytje e posaçme, jam i bindur se përçartja alkolike e këtij individi është pasioni i tij i pabazë për t'u servilosur me shpresën e lokmës pas zgjedhore, siç thot ai ndaj kushës së tij të pretenduar. Por lokma do t'i mbes në fyt nga secili krah apo nxitësit e tij, pasi shembulli i përkushtimit dhe lealiteti është më i vërtetë dhe bindës se dokrat e këtij sharlatani.